Në kuadër të festave të nëntorit, në Galerinë Kombëtare të Arteve u çeli ekspozita personale e artistit Artur Gorishti. Për publikun Gorishti, vjen më së shumti si kinaz, por tashmë për herë të parë, vjen me një ekspozit në Galerinë e Arteve. Një ekspozit e cila sjell një koleksion për 72 punësh, nga krijimtaria e tij 25 vjeçare, të cilat janë kryesisht piktura e grafika në gjininë e peisazhit, portretit, kompozima apo mix media. Këto punë janë qastet e asaj bërshësis, e dobësis, pa frike theme erësirave që kemi pasur momenteve cilat janë transmituar në, ose janë përpjekur që ti përkthej në një diçka tjetër, në një gjë më të gëzushme, më në të kundër të saj. Për kuratorin e ekspozitës Ylli Drishti, pikturat e Gorishtit shfaqin një krijimtari të pazbuluar më parë, por që e prezantojnë atë si një artist të mirëfillti të artit pamor. Është një punë 20 vjeçare, ata i inkurajuan, e mbështetën moralisht dhe ai ka një ditar të gjallë të kësaj krijimtarie, e cila nuk ka një tematik akademike me siç jemi mësuar ne me kompozime, me tema të caktuara. Ekspozita do të qëndrojë hapur deri në 9 dhjetor 2015.